Çaj gjelbër. Ky çaj mund të ndihmojë të gjithë duke filluar nga kanceri e deri te forcimi i imunitetit. Ky çaj ka veti të jashtëzakonshme dhe konsiderohet shumë i dobishëm kundër një sër probleme shëndetësore. Çaji gjelbër zvogëlon rrezikun e kancerit, stabilizon nivelet e kolesterolit, lehtëson dhimbjet nga artriti reumatoid, forcon sistemin e imunitetit, ju ndihmon të humni peshë, lufton alergjitë, zvogëlon dhe parandalon aknet. Bimor dhe 100% natyral. Çaji gjelbër është produkt nga firma e njohur në prodhimin e çajit Bioherbis. Çajin e gjelbër mund ta porositni në adresën islamishen.ch.